Ndihmës sekretari Amerikan i shtetit, Daniel Freed, hodhi poshtë sot mundësinë e ndarjes së tërësisë toksore të Kosovës dhe dënoi provokimet serbe ndaj shtetit më të ri në Evropë. Zoti Freed i bëri këto komente gjatë vizitës së tij në Prishtinë të parës që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës me 17 shkurt. It's a pleasure and an honor to be in Europe's newest country and the world's newest democracy. The Republic of Kosovo. Është kënaqësi dhe nder që të jemi në shtetin më të ri evropian dhe demokracinë më të re botërore, në Republikën e Kosovës, tha zoti Freed, duke nënvizuar se tash mbetet sfida e ndërtimit të shtetit për cilin kanë luftuar shumë qytetarët e Kosovës, një shtet të bazuar në sundimin e ligjit me institucione të fuqishme demokratike në rrugtimin drejt Evropës. For these many years the United States has stood with the people of Kosovo. Për këto shumë vjet Shtetet e Bashkuara kanë qëndruar me qytetarët e Kosovës, qëndrojnë ende dhe do të qëndrojnë edhe ardhmen, tha ai, duke nënvizuar për kushtimin e presidentit amerikan George Bush dhe zyrtarëve të tjerë më të lartë amerikan ndaj Kosovës. Ai tha se nuk ka plane që presidenti Bush të vizitojë Kosovën në muajin prill, siç është njoftuar nga mjetet e informimit ditë më parë, por as nuk deshi si qytetar të parajgjikojë vizitat e mundshme në Kosovë. Zoti Frid hodhi poshtë do ide për ndarjen toksore të Kosovës, duke pasur parasysh zhvillimet në nivelin e vendit, skene protestave dhe kundërshtimeve të ashpra ndaj pavarësisë së Kosovës. Ai tha se sa më shumë të mendosh për një ide të tillë, aq më pa kuptim duket ajo. More than half of Kosovo's Serb population lives south of the Ibar River. Më shumë se gjysma e popullatës serbe jeton në jug të lumit Ibër, tha zoti Frid, duke theksuar se dhe rusët si pjesë e grupit të kontaktit e kanë hedhur poshtë ndarjen e Kosovës. Ai tha se disa nga veprimet e Serbisë janë shqetësuese. Trazirat në Beograd dhe sulmet disa ambasada ishin të papranueshme, po ashtu kishte provokime në verën e Kosovës dhe këto ishin të prishme, tha zoti Frid, duke nënvizuar se udhëzit e Kosovës kanë reaguar me shumë maturi. Zoti Frid tha se Serbia meriton ardhmërinë evropiane, por të roqë vërtetin se pengesë në këtë rrugë mund të jetë vetëm vetë Serbia. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.